Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jeto shëndetshëm. Ju bëhen gishtat kështu kur i fusni në ujë, tregon diçka tronditse. Me anë të disa gjesteve të thjeshta apo dhe veprimeve që shpesh kalojnë pa u vënë re nga ana jon, mund të mësojmë shumë për shëndetin ton. Mund t'ju duket e habitshme, por një gotë ujë zbulon shumë gjëra për organizmin tuaj që mund të mos e keni menduar më parë. Mbushni një gotë me ujë të ftohtë, zhysni në të majat e gishtave të dorës dhe lërini për 30 sekonda. Kjo do t'ju tregojë nëse jeni të shëndetshëm apo keni probleme shëndetësore. Nëse gishtat tuaj marrin një ngjyrë të bardhë në blu, atëherë ju keni probleme në qarkullimin e gjakut. Kështu, kjo tregon se ndryshimi i temperaturës mund të shkaktojë probleme me menët e gjakut në gishta, vesh dhe hund. Si rezultat, këto pjesë të trupit nuk kanë gjak mjaftueshëm dhe mund të ngurtësohen. Problemet e qarkullimit mund të shkaktohen nga mpiksja e gjakut që mund të jetë shumë e rrezikshme. Ato mund të arrijnë zemrën ose mushkërit dhe të bëhen potencialisht të dëmshme. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.